Qendra e re shëndetësore në Orikum është gati për t'i shërbyer turistëve vendase të huaj përgjatë këtij sezoni turistik. Ministret Kumbaro e Manastir Liu inspektuan këtë të shtunë godinën, teksa vënë theksin tek shtimi ekipeve mjekësore për të përballuar fluksin e virozave të stinës, në një kohë që numri i pushuesve është i lartë. 18 postacionet autoambulanceve janë përgjatë gjithë vijës bregdetare dhe asaj malore, në mënyrë që të kemi një koordinim sa më të mirë, sa më efektiv me strukturat e kujdesit personal, qendrat shëndetësore verore dhe me spitalet tona për të adresuar çdo nevojë, çdo emergjencë apo urgjencë e cila paraqitet në këto struktura. Sipas Kumbaros, këto investime përkthehen në një turizëm të sigurt. Nuk kemi vetëm një turizëm me natyrë të bukur, me ushqim shumë të mirë, me hotele cilësore, por kemi edhe një turizëm të sigurt, një turizëm të pastër. Është shumë e rëndësishme që turistët ta dinë, sidomos të huajt, se vendasit edhe e di ku është shërbimi, që atje ku bëjmë plazh, atje ku shëtisin, kanë gjithmonë një qendër si kjo e Orikumit, që ju shërben gjatë gjithë kohës, se pajisur edhe me shërbimin e urgjencës, edhe e lidhur në zinxhir me spitalin, me qëllim që të ofrojë maksimumin e kushteve të sigurisë. Referuar të dhënave, më shumë se 4000 turistë kanë përfituar vizita falas, ndërkohë që në të gjithë vendin janë të hapura 30 qendra shëndetësore verore.